Mësuesja i dhuron veshkën nxënëses. Mësuesi është prindi dytë, të gjithë e kemi dëgjuar këtë shprehje, por mësuesja e klasës së parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Judy Smith i ka dhënë kuptim kësaj shprehje. 8-vjeçarja Natasha Fuller ka marrë dhuratën më të madhe nga mësuesja e saj. Natasha ka qenë shtruar në spitalin Sëmurë dhe në gjendje të rëndë shëndetësore. Ajo ka pasur nevojë urgjente për transplantin e veshkës. Mësuesja Judy Smith është ofruar vullnetare për të qenë donatorja. Mësuesja e fillores, pasi zbuloi se ishte grup gjaku 0 negativ, mori vendimin për të qenë ajo dhuruesja e veshkës për Natashën e vogël. Për këtë arsye ajo thiri në shkollë gjyshen e voglushes dhe i tha asaj në formë surprize për vendimin që kishte marrë. Video e xhiruar në shkollë ka emocionuar miliona shikues në gjithë botën. Faleminderit Xhut për dhuratën e jashtëzakonshme dhe për mbështetjen ndaj familjes tonë. E dim që do të jesh me Natashën dhe gjatë kohës së riabilitimit pas transplantit. Ky ishte mesazhi prekës që familja Natashës i dedikoi mësueses. Mjekët e spitalit të fëmijëve deklaruan se operacioni ishte mjaft i suksesshëm. Mësuesja dhe 8-vjeçarja janë në gjendje të mirë shëndetësore.